Shqiptarët po japin shpirt në rrugë. Këto janë shifrat e frikshme të aksidenteve që kanë ndodhur. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vendi ynë renditet ndër shtetet me nivelin më të lartë të vdekjeve që ndodhin në aksidente rrugore. Vetëm në muajin janar të vitit 2019, sipas Institutit të Statistikave, 15 persona humbën jetën në aksidente rrugore. Në këtë periudhë kohore, numri më i madh i aksidenteve është kryer nga grup moshat 25 deri në 35 vjeç. Po ashtu, vendi ynë renditet nga Organizata Botërore Shëndetësisë ndër vendet me nivelin më të lartë të vdekjeve nga aksidentet rrugore në Europë, 13.7 vdekje për 100.000 banor. Gjithashtu në këtë raport theksohet se shqiptarët po japin shpirt rrugëve si pasojë aksidenteve, kurse rrugët më vdekjeprurse i ka Rusia me 18 vdekje për 100.000 banor. Rrugët më të sigurta ndodhen në Norvegji dhe Zvicër, përkatësisht 2.7 dhe 2.8 vdekje për 100.000 banor.